Të nderuar teleshikues mi mbrëmë, nisim emisionin debatin në Channel One. Unë kam ftuar sot vërtet një personazh të veçantë. Nuk është aktiv në politik, por në historinë ka hyrë në historinë e politikës shqiptare si kryeminist 27 i shtetit shqiptar. Quhet Vilson Ameti. Zoti Ameti, mi mbrëmë, miserdhët dhe faleminderit që pranuat ftesën për një intervistë. Mirësevi gjeta, faleminderit për ftesën. Përpara se të kalojmë në një seri që unë kam përgatitur për disa dhëna, për ata që nuk ju njohin juve, kam një pyetje pa kaluar te inserti. Çfarë do të thotë të jesh kryeministër i Shqipërisë dhe a ka ndonjë lidhje të veçantë fakti që jeni kryeminist 27 i shtetit shqiptar? Ndonjë lidhje të veçantë me datën 27 ose numri 27 nuk ka. Sigurisht, jesh kryeministër e një vendi dhe e Shqipërisë, do më thënë, t'jesh kryeministër. Është krejt normale. Por, situatat, momentet, bëjnë veçorin e tyre momentet kur e merat dhe tyre dhe e zbaton. Do kemi mundësi të bisedojmë për rreth 2 orë, zoti Ameti, po të ndjekim një insert me dhëna që të regojnë se kush jeni ju, çfarë keni bërë dhe sa keni qëndruar kryeministër. Ndjekim insertin numër 1, të lutem regjia për të dhënat për zotin Vilson Ameti. Të dhëna për Vilson Ametin, kryeministri 27 i shtetit shqiptar. Vilson Ameti, kryeministri 27 i shtetit shqiptar. Periudha si kryeministër, 14 dhjetor 1991, 14 prill 1992. Kohëzgjatja në detyrë, 4 muaj. Ditë lindja, 5 shtator 1951. Mosha kur mori detyrën, 40 vjeç e 3 muaj e 9 ditë. Mosha kur e la detyrën, 40 vjeç e 7 muaj e 9 ditë. Vend lindja, Fier. Prindërit, Faik dhe Inajet Kokona Ahmeti, përkatësia fetare, musliman. Arsimimi, diplomuar për inxhinieri mekanike në Universitetin e Tiranës. Statusi familjar, martuar me Flutura Ahmetin, kam një vajzë, Juela Ahmeti. Detyrat e tjera që ushtroj, Ministër i Industrisë Ushqimore në Qeverin Bufi, Ministër i Industrisë së Lehtë në Qeverin Nano. Pasojat në jetë, arrestohet bashkë me 4 zyrtarë të tjerë me akuzën vjedhje në përmjet shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim dhe marrje miti. Qëndroj në qeli një vit e 4 muaj dhe në arrest shtëpije 8 muaj, më pas gjukata dha pafajsi. Faleminderit, kthehemi në studio. Në fakt, ajo pjesa e parë e insertit ishte shumë e rëndësishme, sepse ti je kryeministër, kur e shikon nga larg në kohë është interesante, po fundi juaj është si fundi i shumë kryeministrave të tjerë që kanë vuajtur në historinë e shtetit shqiptar, zoti Ameti. Si e komentoni ju këtë? Sigurisht ajo ka kaluar vite dhe unë, e thënë të drejtën, s'kam dëshirë fare të bisedoj për atë lloj periudhe, e cila kishte disa autore, disa ekzekutor, por që për mua është... Jo, e kisha fjalin që në kotë vjetra, 10 kryeministra janë ekzekutuar, janë vrarë. Në kotë moderne, u ka ndodhur kjo pak a shumë, ose tentativë. Se ka pata fatin e tyre të parëve. Jo, po thashë ato ishin kotë vjetra, kotë e reja. Me i thëtë, zotë Ameti, ju keni qëndruar fix 4 muaj në detyrë. Mbahet mend, është rrallë në historinë e shtetit shqiptar, një qeveri teknike, për të përgatitur zgjedhjet. Si ishin ato 4 muaj si kryeministre? Ju e dini nga historia, kriza politike në Shqipëri, mbas qeverisë stabilitetit, politika vendosit krijosh një qeveri teknike për të ecur përpara në zgjedhjet e reja dhe për të vijuar zhvillimi demokratik i vendit. E në këtë periudhë më kërkua që të merja detyrën e kryeministit në këtë qeveri teknike. Edhe për faktin se unë nuk kam qenë antari as një partije politike. Dhe vazhdojnë të mësjeni. Dhe vazhdojnë, sigurisht. Dhe duke qenë që ishte një qeveri tamam teknike, me teknisjen, më kërkua kjo kërkes, kjo detyrë. Nga kush e kërkua kjo?
Në atë periudhë, propozimin e bënte partia që kishte fituar votat më tepër në parlament, ishte Partia Socialiste, dhe pasaj unë do të zgjidhja ekipin. Jo, kush u thiri? Thiri presidenti i asaj kohe? Sigurisht, Ai u bëri? Presidenti thiri për të caktuar dhe kërkuar nga unë të merja përsi për detyrën e kryetarit të qeverisë. Pse pranuat? Sepse do të thotë, ishe i qartë, do rrinit 4 muaj dhe ishe e paracaktuar këtë. Pse pranuat? Në atë kohë, du të kishe një mëndje, më thonë, më shumë të habiqme? Unë nuk vija nga një gjë e panjohur. Unë kisha vite që punoja me shtetë, kisha vite që drejtoja dhe dikastere. Kishe qënë dyer minister? Po. Dhe për fatë mirë, njifja problemet e shtetit dhe të qeveris para arsit dhe problemet e shtetit shqiptar. Do më thënë, qeverin parës e ju ishit minister, në dy qeverit më parëshme. Dhe njifja problemet e sa po filluarat të tranzicionit shqiptar që quet, dhe me thënë të drejtën ishe një opinion ose një si kërkes, edhe disa ministrave që ishin bashkë në qeverinë e stabilitetin, më thanë, duhet a marrë shti qeverinë, thanë, basi je njërë me problemet me... Qeveria e stabilitetin, qeveria e drejtuar nga Ljubi Bufi. Po? E kështu ndodhi, në basë presidenti Republikës asaj kohë, Ramiz Alia, më kërkoj ta merja këtë detyrë dhe pranoha. Patët më dyshje? Me thëmë të drejtën, fillimisht pata pak më dyshje, po? Por mendova që isha më pranë kësaj pune nga halet, nga problemet që kishte shteti atëherë dhe qeveria. Unë vija nga Ministria e Ushqimit, atëherë ishte problematik. Ushqimi ishte numër një problem? Numër një, organizimi, po? Dhe disa probleme tjera se qeveria s'kështë vetëm ushqimin. E kështu... Sot që kanë kaluar 24 vjetë, si me donë, mirë bëtë që e pranuat dhe ty? Edhe sot të temë kam bërë mirë. Keni bërë mirë. Tani, unë do doshat më tregojat e historinë që mbasi pranuat, apo para se të pranuarit takuat babajnë të uaj. Nëse Regjera Ndimon është një fotografi nga seti fotografive që do shfaqim sot, që Zotja Medi ka dalë me prindit e ti. Jo, është një foto me prindit e ti. Dhe dhe është një foto pas këtyre. Po, Zotja Medi? Imat ishte baba, sigurisht, po ishte edhe një shoke imi ngusht. Një këshiltar. A i kështë përvojt gjërë në drejtimin e pushtetit. Më vje mirë të them që a njëri shumë nderuar, respektuar. Dhe sigurisht unë konsultova me atë për para se të thoshe po. Para Por shkoj, thash njerë të shofë, përse e thash, po vendosë, thash të përë. Dhe si u tha babaj? E, se ajo është i thënje interesante. Unë kam shëtë unë libër këtë pozua, unë të përmëndë librin tim, po. E, djallë të do të hypesh të majtë mularit, thë. Po? Të tjerë do hanë barit, thë do të ngele të huri. Sa drejt pas ka pasu, lumë si ju për atë babaj që keni pasu. Në mdejt. Edhe gjithmonë e ka qenë për mua një këshiltar i vyër, njëri që edukoj me dashurim për vendin, me edukoj me dashurim për punën, dhe ishte shembullim për këto punë. Kur ju shkoj mendje që babaj ka pasur drejt? Kur ndodhin ato problemet? Kur ndodhin vënaj problemi i famshëm. Zotja Medi, ka një gjë në ato 4 muaj që ju jeni krenar, që e keni bërë këtë gjë? Kujtojmë për gjithë ata që nuk kanë lindur në atë kohë, për gjithë ata që nuk i dinë, ose ka qenë të vejgjën fëmijë, nuk kanë qenë kontakt me Shqiprinë apo me politikën, janë në momentet, muajt, ove dhe vitet, më të vështira që ka kaluar Shqipria mas vitit 1990. Ishe një tranzicion që me të vërtet, atë fjala tranzicion atëre kishe kuptim. Sigurisht, në punën e se cilit ka rezultate pozitive, ka dhe të meta, ka dhe problematikat të pazgjidhura, dhe gjithmonë njeriu i kërkon që t'i bëj ato sa më mirë. Nuk mund të them që unë duhet të mburrem për ndonjë gjë të veçantë. Jo, a keni një gjë që ju
Në mos gaboj, kjo është foto, lutem regjia, mund ta shfaqë këtë foto? Kjo është foto që keni, sapo keni marrë detyrë? Kjo është, sapo kam marrë detyrë. Ti dhe parë, kjo është gazetari i TVSH-s, Melonashi. Arjan Melonashi. Aljani, ishte në shtëpi, erdhi në shtëpi edhe bëmi foto. Erdhi në shtëpi këtu? Ishte, erdhi vizitë në shtëpi. Jo për intervistë? Jo, jo. Jo për intervistë? Nuk para, nuk... Po? Intervista ishte bisede shkurtër, unë i kisha mikë edhe më përpara, njifesha dhe e erdhi në shtëpi. Ku sot Arjan Melonashi? Arjan me sa di është jashtë në Itali. Jo, shtatë në Itali. Në Itali është. Dhe kjo është dita e parë... Kjo është dita e parë kur unë jam emëruar në detyrën. E kryeministit. Si ishte dita e parë? Dita e parë. Dita e parë ishte që do të... Në basi more detyrën, do pregatisje programin, që do përreqise në parlament. Ja, kjo është... Për para do të formoje qeverin me... Kjo është qeveria, po jo atyre ditve. Kjo është qeveria e mbledhur... është takim që rral ka ndodhë në Shqipëri, që një i kryeministët të bëjt takim me gjithë ministrët. E, unë... Me dëshirën e të gjithve... Kjo ka ndodhë në vitin? Se mbaj më në mirë, po 2000, në basë 2000-shit. Në basë 2001, jo, duhet jetë 2000, kur Zotë Mojësiu ishte presidenti. Ishte presidenti Republikës, po. Në atë periodë. Ne ishim shumë shok, kolegë, miqë. Ari ta bëj pyetën kështu, si i bëre që i mblodhe prapë ministrat zotë Jonit? E po, ne kishim marrëdhënie, kishim njohje të vjetra, të reja, i kishim një dëshirë të përbashkët, takoheshim me njëri tjetrin. Dikush ishte me detyra shtetërore, se vazhduan, të ishim ministra në atë periudhë. Po, cili spikat nga këta? Mund na i tregoni, lutem edhe një regji foton e qeverisë, do të thonë aty shohim në qendër zotin Mojësiu. Është, janë me radhë. Po, mund të i thosh? Është nga Majta, është Ylli, që është, ka qenë i kontrolit të shtetit. Ylli kush? Është, pasaj është ministri... Kudreçela? Kudreçela. Po, Kudreçela. Është ministri ndërtimit, ministri komunikacionit. Po? Ylli tjetër, ministri marrëdhënie me jashtë. Zoti Mojësiu. Zoti Mojësiu, po? Pëse Ministri Financave, pëse Ministri... Ministri Financave, kush ka qenë atë po? Ministri Financave ka qenë që i kemë pasur kryetarët kontrolit shtetë. Ka qenë dhe kryetarët kontrolit shtetë. Pëse Ministri Branche, Ministri Bujësisë... Vladimir Ylli? Vladimir Ylli, po? E me radhë, edhe indjeri Kristo Pano, që nuk jeton me, ka qenë Ministri Shëndetsisë. Në takim u erdhën gjithë, zoti Ahmeti, pëse prarë së ju edhe mund mos... Përveç atyre që ishin emigrantë. Përveç atëse, ka, do dhe në që janë emigrantë. Kushe, kujtonu një që kushe? Abdul Gjaja dhe Gjergji Konda. Mos ga bojsh në Amerikë, Abdul Gjaja? Jashtja. Më kujtohet në vitin 97, do dhe unë kam kap një lajmë të tilë, që të erlisa e atyre të që kam fituar lotën për në Amerikë, ishe dhe emri Abdul Gjaja. Dhe i majnohë 97-ën si gazetar i ri, shkoja me një dëshirë të madhe, mendoja që këtu ishte një lajmë për të botuar, edhe më thotë, kryedaktore e Shqipëria, digje të thatë, ti thua, Abdul Gjaja ka fituar lotarinë amerikane, e jenë të rezim, në fakt, sot kjo është nga lajmë më interesante, që një ministër mund të fitoj lotarinë amerikane dhe ikë në Amerikë. Pa, të ishit, se cili kështë të drejtë, se kufizohet sa shkujtë. Jo, për imaginohë sot që Ridvan Bote i delë lotarinë amerikane të ikë në Amerikë. Po, dhe mund të ikë, s'ka rëndësia shumë. Po, Abdulin, unë kam shumë respekt, e ruaj një respekt veçanë, një specialist shumë i zoti. Cili ishe bashkëpunëtori më i afërt, zoti Ahmeti? Nuk mund t'i ndaj bashkëpunëtorët afërt nga ministrat. Me dikë njifesha pak më përpare, me dikë unë njofta pak më vonë, por edhe me dy nga miqët e mi, që mbetën miqët mi, por nuk jetojnë sot, Vath Koreshi edhe... A, ka që ministri kulturës, e kujtoj me shumë respekt, edhe Kristo Pano e ishë ndetsinës. Ka qenë dhe një minister që sjeton më, që ka qenë pedagoguim, i cili ishe ministri arsimit. Kjo është foto e prindërve të tuaj? Po. Kjo është baba juaj, si që? Faik. Faik dhe nëna? Dhe Inet. Po. Historit bukur, ju ka thënë baba, dhe i doli fjala, zotë Ahmeti. Ka dalë fjala, zotë Ahmeti. Ishte buri mëqë. Zotë Ahmeti, cili ishe momenti më i vështirë që keni kaluar në ato 4 muaj? Në ato 4 muaj, momentet nga që Shqipëria ishte në tranzicionin e parë, në levizit e para,
në problematikat e mëdhaje që kishte, sidomos me rendin, me shpërndarjen e ushqimeve. E sigurisht ishin këto ngjarje që ndodhin nga njëherë në disa rrethe të nxitura, të panxitura, të frymëzuara, të pafrymëzuara, kur prishin në një ndërmarje, vidhnin magazinat, më thënë, pogradec të ushqimore, ose në një magazin në Lushnjë, donit në Sulesh ke fabrike miell, ngelizin e pa buk, pasaj. Pra, të gjitha këto ishin problematika të qastit, duhet të kishe kujdes për të trajtuar edhe për të vazhduar. Si përballoni këto? Ja, këtu ishin foto ju keni qenë duke raportuar në kuvend, mos ka bëj? Ndoshta këtu duhet të jetë duke mbajtur programin kuvend. Po, programin. Programin e qeverisë kuvend. Po. Në atë periudhë besoj se ajo do të jetë si foto. Si e përballoni kur merri lajmin ju raportoni që në Lushnjë po tentohet sulmohet fabrika e mielit? Sigurisht unë kisha një lidhje shumë të ngushtë me të gjithë ministrat, me të cilët për ditë ne komunikonim, veçanërisht me ministrin e Brendshëm, ministrin e Ushqimit, ministrin e Transportit, Vladimiri, që mbanim kontakte të vazhdueshme për çdo ngjarje, për të ndajnë mbi kokë të çdo ngjarje, për të marrë masat në koordinimet e nevojshme, dhe deri në mbrëmje vonë, duke punuar, i përcillnim këto, i jepnim dhe... Dhe cili ishte momenti i vështirë? Mund të ndani me publiku një moment që me të vërtetë e quani delikatin? Shko, për mua momentet vështira ishin kur njerëzit pak naqur ose njerëzit të shtyrë, thash, dëmtonin vetë pasurinë e tyre, duke kryuar një kaos, duke për cilë pasaj edhe një pasiguri në përgjësi në atë periud ka pasur shpesh rastet tila. Diku sporadike, diku të cilat... Gjarja më e rëndë ku ishte në ato gjatë atyre 4 muaj që keni drejtuar ju, zoti Aniti? Një gjarje të jashtëzakonisht të rëndë s'kemi pasur, por përveç atyre vjedhjeve në Pogradec, tentuan të vinin në Korçë, në Maliq, por një organizim që bëri forcat përkatëse bashkë me... Ministri? Kryetarin e Komitetit Prioritetit ka qenë në Korçë, atyke, në ato vite, Ilir Manushi patën një. Qëndres që të mos prishesh edhe Korça me kulturë që ishte. Pse u shkatrua pasuria? Se kjo është ajo që na ka mbetur peng, zoti Ameti. Besoj dhe ju e keni këtë peng. Shikoj, pasuria në ato ndryshimet e menjëhershme nuk mund të them që nxitesh për të prishur. Por me një pakënaqësi nga regjimi i kaluar, me një premtim që në ndryshohet çdo gjë shpejt, mirë, me një fukarallëk që i shoqëron të njerëzit në çdo moment, të cilat të gjitha këto nuk mund të mos heq edhe ndonjë influencë në një dorë tinzare që i nxiste për të krijuar situata të paqëndrueshme. Tani, kjo dorëtin zare, në fakt është thënë, bile në një libër, nga ish drejtori i policisë, sepse më ngacmuat me këtë, që ai përmend Dilaver Bengasi, një deklarat të Sheshelit dhe të Slobodan Miloševićit në parlamentin serb, që shikoni si është katëndisur Shqipëria dhe ne kemi investuar për të kryer shkatërime. Neve, këta e kemi pas peshqesh, gjithë jetën këta, komshit serb, të cilët gjithmonë kanë hedhur dorën për të sabotuar, për të krijuar problematika. Dhe nuk mund të mos e ekskludoj edhe atë influencat. Në një Shqipëri që po ishte në atë tranzicionin e parë, me një hershëm, me hapur. Ju e kishit të informacion nga institucionet? Sigurisht, keshim edhe informacionet. Kishit informacionet. A kishit mundësi ta përballit, ta përballeshit me këtë? Me ato mundësi që kishim, sigurisht duhet ishë përbalëshin pasojat, mos ndodhnin gjërat, se kishe të bëje me njerëzit, me popullin, edhe sigurisht duhet të ishe gjakftot edhe në përbalin direkte me njerëzit e tu. A ka në një gjë, zoti Ameti, që në ato 4 muaj mund të kështë bërë më mirë? Për zhëtoj gjë mund të pëshë më mirë. Nuk them që nuk mund të bëhet më mirë, sigurisht në të ruajtjen e
më mirë të pasurisë ose të kujdesit nga administratorët e pasurisë ose e grupet. Dhe ndoshta edhe një mbështetje ndoshta më e mirë nga partitë politike për të përqendruar në një mbështetje partit. Partit kanë mbështetur ose nuk kanë bezdisur qeverinë. Kjo është. Kishin hall tjetër në atë, kishin zgjedhje. Nëse është zgjedhje, ishin zgjedhje, do përgatitin zgjedhje. Tani zgjedhjet i përgatitët ju. Po. Ato janë cilësuara si zgjedhje? Ishin një nga detyrat e qeverisë për të organizuar zgjedhjet. Pse nuk e thoni që unë jam krenar që kam zgjuar zgjedhjet më të mira në Shqipëri në këtë 25 vjet? Më mirë ta thonë të tjerë sa të them unë. Ja po e them unë. Do të them po e them unë. E thon raportet. E thon raportet zoti. Raportet shkruajnë madje sot edhe Partia Socialiste edhe Partia Demokratike që zgjedhjet e 22 marsit të vitit 1992 janë zgjedhjet më të mira, më të lira që janë zhvilluar në Shqipëri. Në atë periudhë munduam të ishim shumë korrekt, të zbatonim me shumë korrektësi të gjithë. Po si kishim mësuar asnjë shqiptar, ata politikanë vjetër. Do të thotë nuk ishin futur në këto. Nuk kishim mësuar skutat e trajtimit të zgjedhjeve, megjithatë ishte domosdoshme baza materiale, garancia shpërndarjes, mobilizimi i strukturave shtetërore për të mos patur problematika, dhe me të vërtet nuk kam pasur, ashtu është. Unë kam përgatitur një insert tjetër me disa të dhëna për ato 4 muajt e qeverisjes, po edhe disa deklarata tuajat dhe të personajet e tjerë. Të ndjekim insertin nr. 2, lutem regjia. Të dhona në shifra. 15 ministra dhe 2 vendos kryeministra kishte qeveria e kryeministrit Vilson Ahmeti. Një vit e 4 muaj qëndroi në burg Vilson Ahmeti, pas arrestimit pasi la detyrën e kryeministrit. 8 muaj qëndroi në arrest shtëpie Vilson Ahmeti, pasi la detyrën e kryeministrit. 237% arriti inflacioni gjatë qeverisjes së Ahmetit. 20.000 dyqane dhe ndërmarrje të vogla u privatizuan gjatë kohës që Ahmeti ishte kryeministër. 2400 lekë të rinj ishte rroga e kryeministrit Vilson Ahmeti. Kanë thënë për Vilson Ahmetin, Ramiz Alia, presidenti i Republikës, në librin Jeta ime, faqe 431. Qeveria e Vilson Ahmetit kishte disa vantazhe e madh, se i mungonte mbështetja, si në parlament, ashtu edhe nga forcat e tjera politike jashtë tij. Praktikisht që në ditët e para, ajo u gjet në presionin e goditjet e sindikatave, shtypit e të tjerë. Vilson Ahmeti ka thënë, në 10 nëntor 2006 në gazetën Tirana Observer, gjithë periudha e detyrës së kryeministër ka qenë shumë e vështirë, e ngarkuar dhe me tension. Tensioni i parë ishte i rregullsisë së ndarjes së ushqimit, merrja raporte të përditshme. Unë vija nga sektori ekonomik dhe për fat kam promovuar shumë gjëra për herë të parë në Shqipëri, qoftë ndërmarrje, qoftë firma si Coca-Cola, Rogner, Albanian Airlines, i kam firmosur unë si kontratë. Pavarësisht kohës së shkurtër të qeverisë, unë kërkoja që të kishte një vazhdimësi qeverisje, që qeveria ardhshme të kishte një mbështetje, pasi ishte shumë e vështirë. Faleminderit, kthehemi në studio. Si u duken këto që kanë thënë për ju dhe këtë? Jo, disa të korrigjoja që nuk ishte kontrata, nuk e kam firmosur unë, nuk kam vendosur vendimet e qeverisë që të organizosh. Po mirë, kontrata firmosur unë, do me këtë kuptim, me këtë kuptim. Tash ti firmosi ministrat kontrata, atëherë nuk firmos. Si firmoses, na shpjegoj, e keni fjalën për si Këshilli i Ministrave, si vendim qeverie, si ministrat. Shpesh firmosin tash. Me i tha të është organizim tjetër. Qartë. Mua më bën më shumë përshtypje ajo që ka thënë ish presidenti Ramiz Alia në atë kohë, që s'keni pasur fare mbështetje dhe keni qeverisur në situatë më të vështirë. Ashtu është e vërtet, ne kemi pasur edhe presion edhe nga sindikatat në atë periudhë që përvërsisht ishin pa punë, bënin sindikatat me pak me presione, me dëshirat, me kërkesat normalet, tyrat, për që edhe e dini që si nuk i plotësoheshin dot, po prapi kërkon. Këto kanë qenë vështirësi të asaj periudhe, dhe këto vështirësi detyronin të mobilizosh e fort, të mbajë të tensionuar gjithë kabinetin, tërsisht, dhe të mendoje diçka. Nuk është rasti
un vie nga një sektor i ekonomisë edhe i tregtis jashme, dhe i nxita me të vërtet qoftë bisedimet me Coca-Cola, drejt përfundimit kontratës që bëmë vonë, qoftë për me Rognerin, për ngritjen e hotelit, qoftë dhe krimin e shoqërisë para ajrore me Tiroline për Albanian Airlines me Austriakët, me dëshirën për të bërë punë, për të hecur. Sigurisht privatizimet i kishin filluar dhe nga qeveria më përpara. Po, po, patjetër, një pjesë e mirë për prandaj. Jo, 20.000 dyqane i keni privatizuar ju? Po, si qishin atyre, se dyqane kishte, sa të privatizonin. Pak më përpara, unë mora, që kur isha ministri, isha marrë me sektorin e peshkimit, dhe ati kishim një problematik shumë të madhe, se kishim rreth 150 anije peshkimit, dhe si vërtisje do të farme. Shtetis kisha asë më fuqin. Bashk me specialistët e përkatës, ne organizuam një, ta shimu të thuar si piqim privatizimi, por pa ligjë, pa gjë, me krimin e grupimeve private, të cilat i shpëtuam ato, i shpëtuam vërtet ato anije. I shpëtuam dhe sektori pastaj filloj të punoj, të filloj të heci vetë, të ndjej se si punon të vetë, për vetën e ti. Se shteti hoqë i dorë, as i jepë të dotë, as i mërë të dotë. Gja. Dini krenar për këtë moment që të reguat? Dhe them se kam bërë një punë të mirë në këtë drejtim, këtu, bashkë me, se bërë vetë mune, bashkë me të tjerë, sepse të gjithë organizuam edhe insistuam që të kryesh diçka. Cile ishe mardhënja ju me forcët politike? Cile ishe mardhënja ju e me kryetarin e opozitës asaj kohë, zotin Berisha? Unë kisha njohi me të gjithë kryetarët e partive politike, me disa kisha njohi më përpara se të ishin kryetarët e partisë, si për shumë vetë zotin Berisha. E ke njohi më përpara se të futë? A i ka qenë, qikur ishte mjekë, unë e kam njohi se ka kuruar edhe ka është kujdesur për timat dhe tim vla në partin e kardiologjisë, dhe kam pasur njohje që atere të cilat normalisht vazhduan dhe kur ishte kryetari partis. Unë kisha një, vendosim një pakt me kryetarët e partive që në formimin e qeveris nuk do të influensoni në formimin e kabinetit. Por unë, në basi e formova kabinetin, unë konsultova me të gjithë. Ja u bërë të qartë, hapur, që të mirë edhe një mendim, ose ndo një disa provim, por me thënë drejtë nuk i dëgjova disa provimit e tyre, sepse... Patën disa provim? Patën disa, 2-3. A mu dhe thoni për kë? Për s'ka rëndësi, Zoti Berisha bërë i vrejtë për një person, unë i thash, është ekspert, do vazhdoj. Me thënë të drejtën, ruajtë edhe një raport edhe të preferencave të ministrave, pamërsi se ishin... Sepse ishin teknik? Ishin teknik, sigurisht, edhe s'duhet ishin në antarë të partive. A kishe në janë të partive? Jo, jo. Asin? Asin. Ky ishte kushti dhe ky ishte kushti. Pamërsi se ata vazhduhet ishin ministra me qeverit më vonshme, qoftë me qeverin Meksi, por ata... Kam parësin shu, Zoti Qela? Zoti Qela, Gjaja. Gjaja, po. Vazhduhet, ose në nivellet tjera zëvëns ministrës vazhduhet. Këlloj qeverie, teknika, a ju la kryetari opozitës të qeverisnit normalisht? Nuk nga kanë bezdisur. Gjëme thë nuk nga kanë bezdisur? Për të kritikuar ashpër, për të kriuar influenza. O? Basi, ne e morën përsi për të drejtonim të qeveri edhe vëndin me konceptet e zhvillimit që kërkon të koha dhe duke përqëndruar kryesisht në problematikat që ishin të karakterit organizativ, teknik, specifik dhe jo interpretimeve politike. Kure morë dhe tyrën, zoti Ameri, me nduat që dhe bërën kure do të lini dhe tyrën? A, me thënë, trejden unë nuk isha në një dëshirë që të mereshën në vazhdimësime me politikë, të angazhoesha. Dhe nuk isha menduar në një angazhim në vazhdimësi në drejtimin shtetëror,
dhe nuk dhash një sinjal që dëshiroj të bëj këtë punë, të vazhdoj. Po sigurisht, edhe mund të vazhdoj në qoftë se më ofrosh. Jo, nuk më shumë afruar, mbasi edhe unë nuk tregova në një. Tani, nga 33 kryeministat që unë ja marrë me studimin tim, me zluton që jeni i vetmi nga kryeministat që keni kaluar në asistencë. E kjo është një histori. Histori që ka ndodhur në atë tranzicion, mund të quaj. Por që... Ju vazhduat të ishit në stafin e Zotit Meksi? Vazhdo, me Zotit Meksi si këshiltari, tia, pasën daja kalove. Pasën kalove në asistencë? Se më shkëputa. Në asistencë. Një kryeministë në asistencë. Unë kisha ndërmend të merresh me punët e mia private. Po jo, po një kryeministë në asistencë. Do flasim për pjesën tjetër të emisionit, pikërisht për rëndësinë dhe vlerat që i bën shteti shqiptar kryeministave. Publicitet. Faleminderit, kthehemi në studio. Zotë Ahmeti, si vlerësohet një kryeministër në Shqipëri? Me thënë të drejtën, një kryeministër në Shqipëri nuk ka një status veçantë. Mos e nis nga fundi, ëh? Jo, nuk ka një status veçantë. Këtë mund të them. Nuk e di se pse, për çfarë arsye. Mos e ka mundësi, sepse deputetët pasi mbarojnë mandatin, marrin 3 vjet rrogë, ministra, zëzministra... Unë këtu do të them që nuk ka në një status veçantë. Do të thënë kryeministri i Shqipërisë nuk ka status. Nuk ka ndonjë status. Kjo lidhet me faktin që kryeministra e Shqipërisë ka vazhduar të jenë politik, po rasti juaj fjala vjen. Mund të jetë edhe e tillë që si duhet të thosh? Modeli nuk bëhet për Wilson Ahmetin. Jo, nuk duhet të flas fare për këtë orientime, se s'është ka qenë e nevojshme, por për të ruajtur seriozitetin e një vendi të shtetit, sigurisht drejtuesit e këtij shteti, presidente, kryeministra, duhet të kenë një status të veçantë. Ka shumë shtete që këtë status e kanë. Si e kanë? Të veçantë, e kanë dhe të përjetshëm. Edhe të përjetshëm. Por, ose për një periudhë të caktuar kohe, mbasi në fundit është një vlerësim që i bën vendi njerëzve që e drejtojnë vendi. Ju për faktin që keni qenë kryeministër, bëni pa, merrni pagesë? Jo, jo, nuk ka status të veçantë. As kur dilin pension? Nuk e di. Kur të dalë, besoj të shikoj çfarë të ketë. Megjithatë, me atë që ka mundjeni, ju jeni qytetar nderi i Fierit? Po, i Fierit dhe i Ballshit. Ju kanë nderuar popullin atëherë, se dhe i Ballshit. Dhe i Ballshit. Edhe i fshatit të vendlindjes tonë, së familje të sakë. Ju jeni aq modest sa e keni kështu të flisin për veten, se prandaj jepni intervista shumë rrallë dhe unë këtë nder kam sot, po do t'i them unë sa. Tani, ju jeni qytetar nderi i Fierit dhe baba juaj qytetar nderi i Fierit. Tani po, babai është qytetar nderi i Fierit dhe një rrugë në Fier ka emrin e tij. Ka emrin e tij. Do të thonë emri Faik Ahmeti. Baba juaj çfarë ka qenë në Fier? Ka qenë kryetari i komitetit ekzekutiv. Kryetari i komitetit. Për sa vjet? 18 vjet. 18 vjet, se në atë kohë o rrie, o nuk rrie kështu 4 muaj si puna juaj. Rrie 18 vjet. Sa ishin të tjera rrethana, të tjera ka pasur në këta aktivitet të tia, ka qenë vlerësuar dhe nga njerëzit, dhe nga populli, dhe nga vetë drejtusit, edhe ndoshta kjo është dhe arsye që... Zoti Ahmeti, unë thash pak më lartë që 10 kryeministra janë vrarë dhe 6 kryeministra e kanë varrin jashtë aktualisht. Edhe me Zotin Bufi, kryeministin para arsit, tuaj, në këtë vënd që jeni dhe ju sot, për para 2 javësh, kemi diskutuar këtë moment dhe thaj që duhet shteti, qeveria aktuale, duhet bëjt diçka për këta kryeministra. Cili është mendimi? Si duhet funksionojë kjo? Unë jam i mendimit dhe jam të akord me mikun tim, Bufi, që drejtuesit e këti vendi duhet të respektohen. Dhe nëse është e mundur, ata duhet atë përflasim për ata që nuk... Gjashtë që e kam varrin jashtë? Të bëhem për pjekje të rivarose në Shqipëri, sepse neve nuk duhet të individualizojmë pozicionet e se cilit, në të zanë karakteristikat, sepse shpesh politika, regjimet që kaluar në Shqipëri, kanë dhenë opinionet e tyre, por në fundit ta kanë qenë drejtuesit e shtetit shqiptar, dhe ne duke respektuar ata, respektojmë
vetë vendin dhe e japi misiozitet shtetit, kombit, për veten ton dhe për para opinionit publik, edhe në ndërkombëtar. Po, zotë Jameti, fakti e që një pjesë e këtyre që kanë varrën jashtë, Kelevin Shefqet Vlaci, vazhdojnë të ketë akoma damkën tradhtar, kolaboracionist, kuisling, etj. Etj. Si duhet marri shteti dhe qeveria përsi për këthimin e eshtave të Shefqet Vlaci që i kanë në Romë, t'i sildi në Shqipëri? Unë nuk thash që t'i heqim emërtimet dhe përcaktimet që janë bërë. Po? Nuk thash. Por, të respektojmë pozicionin shtetëror që ka pasur. Do thënë, ai ka drejtën Zotit këtë një varë në Shqipëri? Mendoj se po. Mendoj se po. A jeni dakord të ngritin i panteonit veçantë vetëm për kryeministët? Nuk mund të them, se mbas është një... nuk mund të them exagerim, por nuk e kam dëgjuar në vëndet të tjera të ketë këto loj... Jo vetëm për kryeministët, ka për personalitetet të lartë? Për personalitetet të veçanta, ose për herojnë të veçantë të kombeve, disa kombe i kanë të reshtuar, edhe njerëz të tillë, por minimalisht të dihet edhe ku janë. Cila ka qenë marrëdhënia juaj gjatë kohës që ishit kryeminist me Fatos Nanën? Marrëdhënia ka qenë normal. Nuk kemi pasur ndonjë intensitet takimesh. Ishte momenti që sa po bën kryetari i Partisë Socialiste? Po. Ishte bërë më përpara, kur u krijoi qeveria e stabilitetit. Që është, kuptoj, jo? Nuk kemi pasur një marrëdhënie shumë të ngushtë nga pikpamja e kontakteve të vazhdueshme, mbasi qeveria teknike kishte një mëvetësi, një pavarësi në veprimet e saj, për të zbatuar me korrektes programin që e miratoi në parlament, po sigurisht kontakte kishim, njohje kishim dhe të mëparshme. Por unë u mundova që të ruaj një barazlargësi nga drejtuesit e partive, partive politike, për të qënë korekt me pozicionin politik, më thonjë, që morohon si kretari i qeveris teknike. Po si latë dhe tyrën si kryeministë, cila ka që mërëdhën të tuaja me Zotin Ano dhe me Zotin Berisha? Mërëdhënët e mija ka qënë korekte, me Zotin Ano jemi takuar herë pasere, takojemi, si miqë të vjetër, njohës të vjetër. Tani, keni kontakte? Ka, jo të shpeshta, se dhe unë nuk e gjej ku është. A i zjendë të shkojsh kur ishe kur ishe kur ishe kur ishe kur ishe? Por, pavarësisht nga kjo, kemi kontakte. E kam pasur kontakte shumë të mira me të ndjerin Sabri Gota, për shumë dhe tere, sepse ishte edhe miku i Timeti, edhe kishim një tradicion në këtë bashkëpunim, edhe njëri shumë i mençur që ishte jepte dhe këshillët të zgjura. Pasaj me Berishën më vonë, me thënë drejtë, unë s'kam kontakte për problematikat që ndodhen atë periudhë e tjera, tjera. Nuk kemi pasur më rastin të kontakte. Më lejo, zoti Ameti, që të themi që nga gjithë opinioni, edhe i asaj kohë, po edhe më vonë, rasti juaj, për pjesën që ju vuajtët në Burg, i cilësoj si nga skandalet më të mëdha të drejtësisë shqiptare. Unë nuk po të them që si ndodhi, që është ndodhi, sepse ju keni pasur rastin edhe ta shprehni këtë, po bëjmë pyetje të këtij karakteri, nga kush e kishit gjithë atë? Nëse, nuk... Peshqesh ishte. Nga kush... Ajo ishte një katra ure vogël, pëse u zmadhua dhe qoftë autorët, qoftë dhe frymëzuesit nuk e nxorën kokë. Nuk e nxorën dot? Së mund të athoni pas 24 vjetëve, zoti kryeministë? Nuk duhet të merem me këtë problem. Pasi unë jam i pasër, dole i pafajshëm, pa mështë se rëndova dhe nuk duhet të...
Jeni i qetë, thjesht se keni marrë pa fajsin? Unë isha i qetë në fillim, se isha pa fajsh. Jo, i qetë nuk ishit sepse vuajt. Por, sigurisht i qetë. Totalisht. Pa. Ju shkojnë dhe e ndërmëndje prak marje? Jo. Edhe pse e dini se kushor kështë bërë këtë? Jo, jo. Problemi kaluar. Qartë. Zotia Meti, me i tha të, ju kur mbaruat mandatin tuaj si kryeministër, filloi një etapë e re e Shqipërisë. Partia Demokratike, ose më saktë opozita, fitoi zgjedhjet dhe Shqipëria filloi një restart të shtetit shqiptar. Po. A ishte ky momenti më i rëndësishëm mbas rrëzimit të sistemit komunist? Unë vlerësoj që në ndryshimet e domosdoshme që do të kishte vendin atë periudhë, ishte i nevojshëm ky ndryshim politik. Pavarësisht eksperiencës të mjaftueshme, të pamjaftueshme të drejtimit politik në pluripartiak, shumë partiak në Shqipëri, ky ishte një ndryshim i domosdoshëm. Dhe ai pasaj solli ndryshimet e mëvonshme që krijuan terrenin që shteti të riformatohesh me ligjet, me rregullsitë, me mënyrën e organizimit jo të atij shteti që kishim trashëguar. Pra, duheshin reformatuar ligjet, do ishin shtruar, do ishin pregatitur. Dhe momenti ishte sigurisht shumë, jo vetëm entuziast i asaj periudhe, por shumë i rëndësishëm. Prandaj edhe njerëzit, edhe opinioni publik, vendas dhe ndërkombëtare ka përkrahur me fuqishëm. Për kë votuat ju, zoti Anit? Kur zgjidhët e... Vota shefshet, atë... Shefshet, u këtë regon? Gjithmonë është e fshehtë. Jo, ju organizuat zgjedhjet, prandaj ju bëra pyetje. Nuk morëm organizimin e zgjedhjeve. Zotja Meti, nga 33 kryeministrat, një nga ata jeni dhe ju, ka ndonjë që veçoni? Këtë pyetje e kam bërë pothuajse gjithë kryeministrave që jetojnë. Për mua një merit të veçantë ka ai që themeloi këtë shtet. Ismail Kemali. Sepse i ka pasur, jo vetëm guximin, por ka pasur aftësinë, ka pasur horizontin e gjerë politik në atë periudhë, që e ndërtoi të shtetin. Por prandaj të gjithë edhe si njohë në veprimtarinë e tyre, për të thënë kush ka qenë më mirë, kush ka qenë më shumë, por unë i jap një vlerësim të veçantë. Po pas vitit 1990, cili kryeministër si pas qësh vleson, e vleson më shumë? Nuk më të bëjnë një vlerësim, sepse këto kaluan disa vite, disa u rifutën, në të vullën dyherë në ato karrige. Atë po riformuloj pyetjen, si vleson një qeveri Meksi? Qeveria Meksi ka një merit për mendimin tim, mbasi filloi për herë të parë të hartonte ligjet, rregullsitë e drejtimit të shtetit të ekonomisë së re. Dhe kjo duhet njohur. Zotja Meti, a ka arritur Shqipëria në këto 25 vjet çerek shekulli, se e them me humorun që kaq luftoi edhe Skënderbeu, kaq e mbajti Shqipërinë Skënderbeu, a ka arritur ato që duhet të arrinte? Shikoj, neve kur duam të japim një opinion në këtë fushë, duhet të dimë si nisim, në çfarë stadi jemi nisur, çfarë start kemi marrë. Në pikpamjen organizative ne ishim një shtet ose një qeverisje centralizuar me ato njohuri që na detyronte centralizimi dhe që për të kaluar në një ekonomi tregu do kërkonte edhe pak kohë. Është e vërtet që periudha të gjithë e kritikojnë, periudha gjatë e
tranzicion. Dhe mua nga njërë vjen për të qeshur se e thonë politikanët. Shpesh. Ata që në autorët e kësaj, e zgjatje. Sigurisht, ka shumë lëvizje, ka shumë ndryshim, si që ka dhe shumë gjëra që për arsye mendoj të këshërive politike nuk kanë hecur mirë. Çfarë për shkak? Mund të veç unë? Zhvillimet ekonomike, veçanërisht në hapësirën që do të mërshin investimet e huaja në Shqipëri, të cilat për neve ishin të domosdoshme. Ne filluam të mësonin të ekonominë e tregut, filluam të mësonin privatizimin, filluam të mësonin si jemi privat, si punohet, pa e ditur, në rregullsi, por kishim nevoj, si që kemi dhe sot nevoj, që të kemi investitor të fuqishëm, që jo vetëm të investojnë në Shqipëri dhe të në mësojnë. Është për të ardhur keq që ne nuk kemi akoma potencialet të tilla. Ndoshta duhet të kërkojmë nga vetja të përgatitim më mirë. Të kemi njerëz të përgatitur që investitorit duhet mos i trembet syri për të punuar. Unë, për shkakun, do ta vlerësoja iniciativën e gjermanëve për hapjen e 2-3 qendrave interesante të punimeve. Por do vlerësoja dhe këshillin e tyre për përgatitjen profesionale në Shqipëri të njerëzve. Pra, ne shikojmë si vinë paralel kërkesat, iniciativa, po dhe kërkesat. Sepse është konstatuar që nivellet tona shpesh nuk përputhen me ato kërkesa që ka tregu i përparuar i punësimit, tregu i përparuar i prodhimit, dhe me të drejtë unë e përkrah me shumë dëshirë këtë përgatitjen e profesionale të njerëzve. Se neve nuk mund të themi se kemi njerëz të përgatitur duke patur 30 sa universitet, sa i kishim para disa vitesh. Nuk është tregus. Sepse ne e deformuam pasaj dhe edukimin dhe pregatitjen. Dhe të shti, ndjejmë të nevojshme pregatitjen e njerëzve. Të kualiteteve të larta në sektorin e zanateve, e pregatitjes e njerëzve që të punojnë në sektorin prodhus, ku teknologjia ka ndryshuar, ka hecur për para, dhe kërkon dhe njerëz, jo ajustatorin vetëm të më pashë, po kërkon njerëz më të pregatitur. Më të kualifikuar. E ky është një stad i ri, të cilin ne duhet ta kapim shpejt, në mënyrë që të mos vazhdojmë të themi kemi tranzicion të gjatë. Si është qeverisur këto vite, zoti Ameti? Jo, përveç disa aksidenteve, në thonjë za, që ka ndodhur në Shqipëri, në 97-a. Në 98-a. Në 98-a. Të cilat kanë konfirmuar qeverisje jo të mirë. Kanë konfirmuar qeverisje jo të mirë? Praktikisht. Pse ka ardhë kjo? Sepse shpesh ka dominuar interesa e orientimeve dhe drejtimit politik më tepër se po orientimi dhe drejtimi i punëve në zhvillimet e ekonomike konkrete. Shpesh neve i kemi kushtuar më tepër vëmendje përqindjeve, më tepër vëmendje numrit votave, të votave, se sa analizës konkrete dhe zhvillime konkrete për të mos ndodhur ato që na ndodhur, por edhe për të bërë një punë më të mirë. Ë
Prej më shumë se 2 vjetë, zoti Ahmeti, është duke qeverisur e majta në Shqipëri. Si pas jush, si po qeveris e majta dhe si po, qëfar kryeministri është zoti Rama me njësë reforma Shqipëri vërtetës janë marë? Ka një, po ta shikone gjitha qeverisjet shqiptar, ose është donë. Fillimet e para të qeverisjeve të gjitha japin shpresa, japin veprime konkrete, që në gjysmën e parë të mandatit ka reflektime. Unë vlerësoj që ishtë kushtuar vëmendje disa korrigjimeve borxhit, problematikës së rregullsisë së marrëdhënieve të shtetit me njerëzit. Po? Është kushtuar vëmendje disiplinimit të... Kjo është një gjë e mirë. Është sigurisht e mirë. Dhe, por, shpesh vrej një problematik në bisedat e biznesit. Vrej një problematik e cila kërkon zgjidhje. A e ka ndihmuar ekonomin kjo? Nuk mund thua që nuk e ka ndihmuar ekonomin. Ka drejtime të cilat kanë nxitur efektivitetin, rregullsinë, po, se duhet pranoj kemi edhe parregullsi ose kemi qenë dhe kemi disa parregullsi të cilat e dëmtojnë ato shifrat e ekonomisë. Por fakti është që edhe është trashëguar edhe një borxh i vogël. A keni kontakte me kryeministin aktual zoti Rama? Po, kontaktoj. Me raste të ndryshme. A ju kërkoni një këshill? Shkëmbejmë në një mendim, kur takohemi. Shkëmbejmë në mendim? Po, kur momentat. Jo, a ju pyet, thëmë, jo që a i thënë ju vetë? A të pyet e i di vetë, kur kërkon, kur zdi në një mund të pyet. Jo, a ka pyet, a ka pas rastet? Jo, shkemi pas rastet. Kontaktojmë direkt. Qeverisë më mire e majta në këto, ka qeverisë më mire e majta në këto 25 vjetë, zoti Ahmeti, apo e djatha? Nuk mundet përsaktosh për mendimin tim, thash, në periudhët e para të dyja janë mirë, pas ndaj e fillojnë edhe rrëshqasin nga fundi. Ka dallime pse edhe po dëja në qeverisje? Mendoj që në momentet saktuara kualitetet kanë qenë të mira, pas ndaj kur fillojnë të koalicionet, kërkojnë karriget të tjertë edhe përzjetin që kualitetit. Nga që si kanë marrë votë? Vota është tregusi. Dhe rotacioni është i domosdoshëm, mbasi është provuar që është i frutshëm. Sipas jush, si ka, se përmendët koalicioni, si ka funksionuar koalicioni PS me LSI? Deri tash unë shikoj që koalicioni funksionon. Sigurisht, ky është një koalicion i kraut të duhur. Më thënë, i kraut majt. Majt. Edhe normalisht duhet të funksionoj dhe mendoj se funksionon. Ka dëshirë, unë vrej që ka dëshirë. Po? Po më varsisht se ka kritika të ashpra, por ka dëshirë dhe lëvizje. Në këtë, nuk dyshoj që do të mos vazhdoj, si shpesh analistët hedhin shashkën. Shqiptarët jetojnë më mirë aktualisht me qeverisjen e majta, apo më keq? Jo, më mirë të pyetën shqiptarët, në fakt. Po pyes një personazh që ka qenë kryeministër? Por shqiptarët çdo ditë jetojnë më çike mirë. Më mirë? Eci, duke jetuar. Po në raport, zoti Ahmeti, në raport me atë që quhet se e para fare është ekonomia, biznesi, si është biznesi, aktualisht? Biznesi është ai që jep lëvizjen kësaj ekonomie. Nuk mund të themi që ka dikush tjetër që mund të jap lëvizjen. Dhe ai me iniciativat e vete ka demonstruar
që bën punë edhe zhvillon ekonominë. Në bazë fillimeve të vrullshme të biznesit ndërtimit, i cili reflektoi intensitet madh punë lëvizje, kapacitete financiare, edhe praktikisht ndërtoi në vend, ndoshta ka arë një periudhë ngopje dhe krijohet një farë pengesë. Por unë them që nuk është vetëm pengesa e mos dhënës leve për këtë sektor, po flasim, se sa është tregu, i cili vërtitet. Biznesi i cili dëshëron të punoj fort, për mendimin tim, duhet të përkrahet, jo thjesht për të dhënë tender, se është shumë e thjesht. Përkrahjet dhe demonstrimet e projekteve, mbështetja e projekteve të cilat ky vend i mund t'i bëj për të siguruar fonde nga institucionet e tjera. Aktivizimi i kompanive dhe biznesi shqiptar në strukturimin e industrisë turizmit në Shqipëri është shumë i rëndësishëm. Ne nuk jemi vendi madh, po jemi vendi vogël dhe çdo ndërhyrje në këtë fush ka efekt. Por kur bëhet ndërhyrja gabuar, efekti është i gabuar. Qartë. Për të kaluar më pas në pjesën tjetër, ndjekim publicitet. Faleminderit, kthehemi në studio. Zoti Ahmeti, ju jeni tërhequr nga politika, nuk jeni politikën aktive, po jeni biznesmen, i nderuar në punën tuaj dhe nuk keni qenë aktiv as në media dhe as në jetën publike, po themi. Mi tha të kote fundit, emër juaj është lakuar në një, po themi, në një pjesë të asaj që quhet afera e Diaz dhe e Çezit. A mund të tregoni, a mund të thoni sot që cili është pozicioni juaj, ky është një rast që ju të thoni mendimin tuaj dhe atë që ju përfaqësoni si person që u është lakuar emri. Pasti unë nuk kisha ndonjë dëshirë të madhe flisja për këtë problem, mbasi ku më kërkuan spjegime në mënyrë zyrtare, ja u dhash, edhe çështja është e mbyllur. S'ka lidhje fare me mua, çështja e Dias edhe Çezit. Janë lidhje dhe probleme krejt të tjera. Dhe them se nuk ka në një asnjë problematikë, asnjë arsyetim. Ju keni dhënë dëshminë në prokurori? Në ata që më pyetën, po. Keni dhënë dëshminë në prokurori? Dhe cili ishte statusi juaj që keni dëpunuar? Jo, thjesht për të parë dokumentacion. Për dokumentacion. Kur thoni që unë s'kam as lidhje, gjë më thënë nuk kam as lidhje, ju, sepse ai aludimi është një ish kryeministri akuzuar për korrupsion. Kryeministri ka pas shumë. Jo, të akuzuar për korrupsion. Po, unë nuk kam pasur fare lidhje me këtë çësin e Çezit, sepse s'kam pasur as një kontakt në këtë problem Çezit, kështu që nuk jam ish kryeministri akuzuar. Nuk jeni. Po kush është ish kryeministri? Se di. Jo, nuk e din. Ja. Po, duke qenë një parësisht jo pjesës publike, po jeni dikush, keni qenë kryeministë dhe jeni biznesmen. A keni ndikuar ju që Dia të favorizohet? Jo, absolutisht. Asnjëherë, absolutisht. Ajo që media ka kapur është që ose që është marrë me ju, është sipas medias ju keni përfituar nga Çezin 170 milion lekë. Vetëm kjo është shifra. Jo, si është kjo? Shifra nuk është ajo që është përfituar, po? Ose ajo është kontratë. Po? Jo me Çezin, s'ka lidhje fare me Çezin. Asa e shifrës është e vërtetë. Po me kë është kjo kontratë? Me Dian. Me Dian, po, me Dian. Po ju duke përfituar... Një kontratë pune për një punë të caktuar, me disë dy kompanive private. Po? Kjo është lidhje. Dhe jeni duke thënë që këtu s'ka lidhje shteti? Po, absolutisht s'ka lidhje shteti. Po vla juaj? Cili është kryetari i bordit të erës?
dhe im s'ka lidhje, im ka qenë punonjës në atë periud. Po? I kryt në ERE. Në Endi Regulator të Energjisë. Pa tëre, pse doli emri juaj, si pasi, që ndodhi? Nuk e di. O kanë dashur të devijojnë diçka për të nxjerrë një emër tjetër. Po? Për të mbuluar në një emër tjetër. Keni kontaktuar me personat që sipas jush e kanë nxjerrë ose janë kam interesuar të kontaktoj fare. Shumë fat ishte deklarata juaj zoti. Ameti, bile po perifrazoj, përsa i përket pretendimit të një rushfetit paguar nga Hisek, mund të them se nuk e kam takuar ndonjëherë këtë person dhe ashtu siç shpjegova më lart, nuk ka arsye të ndodhë një gjë e tillë. Unë kam dhënë një deklaratë për shtyp, po, në atë periudhë. Ajo shpjegon pozicionin edhe opinionin tim. Juve u thirrën prokurori pas kësaj me që dha të deklaratë ju përmendemi apo thjesht ata e kishin në plan? Nuk e di, ato mbase e kishin, mbase se kishin. Se di fare. Mbase se kërkuan, po, kërkuan shpjegime. Dokumentat e mërë. Mbas asa kohë ju s'keni asi kontakt me prokurorin. E qëani të mbyllur këtë çështje? Besoj se po. Po si u vjen kjo edhe herën e parë, do thënë, si që thashe më lartë, dhe një gjë që si ishte gjë, dhe tani u doli emri edhe pse nuk ishit në politikë? Po, hëndë, pse del? Si besosh pse? Dikush do të mbroj veten, do të bëjë ka tjetër. Po kush do të mbroj veten? Po ku do ai që? Kush i dham në nënksul miza? Unë do doja regjia të shfaq në monitor disa foto të tjera. Momentin që ne e lam foto, kemi disa foto të ja këtu, zoti Ameti. Jeni me bashortën këtu? Që jemi bashortën, po. Po, jeni? Në Vlorë. Në Vlorë. Në cilën vit jeni këtu? Ose më thoni kur ishit kryeminist? Jo, s'kam qenë kryeminist. Apo kur ishit kryeminist nuk lëvizët fare asnjë në Tiranë, apo si? Kam lëvizur një herë. Ku? Deri në Ardenis. Deri në Ardenis. Paske lëvizur për qef, i kje? Po. Për qef. Ka qenë fundjavë. Kështu fare nuk lëvizur? Jo. Në brenda. Durrës, Tiranë. Durrës, Tiranë. Po, i foto tjetër i lutem, regjia? Kjo është vajza juaj? Kjo është me vajzë. Shumë vite për para. Qa vite? Në cilë vitin këtu? Do tjetë mbi 60 vjetë. A, 60 vjetë. Ose 10 vjetë parë. Familja si e për cilë të fakti që ju ishit kryeministër në një kohë që vetëm kryeministër nuk duhet ishe? Sigurisht, familja ka qenë pranë me, prekupuar. A, këtu regjia mba e këtu se e di që zotja Ameti këtu do mund të qojtë edhe në kam. Mbesa dhe Nivi. Mbesa dhe Nivi. Si quen? Danja dhe Boran. Pse ndryshoj pamja juaj sa pat Mbesa dhe Nivi? Ata janë gëzimi. Që ne japin gëzim gjyshit. Dhe që e meritojnë kujdesin, dashurin, se ata janë ne japin shumë. E kuptojnë shumë këtë faktin që keni qenë kryeministër? Ajo e vogë e madhja, se vajza është në klasën e 4, të është e pyet ka njëherë, e ka dëgjuar. E di, thot, gjyshi paske që është të kaqë. Kurse e vogë lishtë akoma, 5 vjeqë, nuk. Po, jo, për para regjia të lutëm edhe njërë foton me Mbesën edhe me Nipin. Po, thosha për i pyrse që si e përjetoj familja në? Faktin që... Familia dhe i me shoqe, veçarisht, kanë qenë shumë pranë në çdo moment. Po? Të punës, të prekupimeve, edhe vajza në atë periudhë bashkë, prindrit, gjithashtu. Përjetonin halet e punës edhe halet e mija, normal. Unë do esha që të mos për cilet e kato shumë halë. Në rogë 24.000 lekë. Po jo, ishte rogë me lartë në Shqipëri atërë. Jo, juve rogë me të lartë dhe bëtu Sharagu në atë ko? Sigurisht. Dhe të policën? Sigurisht, sigurisht. Sa ishte rogë e policit? Atërë, në basë një ligjë të odi për statusin u Sharagve, ne si qeveri do të miratuam një nivel të caktuar të rogave për u Sharagët.
dhe ishte rrogat të patën një rritje të menjëhershme. Po. Dhe niveli tyre u distancua shumë dhe nga të gjitha nivellet e tjera. Do sa merrte një policë një ushtarak? Që varesh që një ushtarak i thjesht fare, që fillonte në atë periudhë, fillonte me 13.000 lekë. Po. Pastaj vinin 40.000. 40 dhe kryeministri merrte 24.000. Bodyguardi juaj sa merrte? Merrte pothuajse 2 fishin tim, 42. Domethënë bodyguardi kryeministrit të nderuar të shikues merrte 42.000 lekë të vjetra, kryeministri merrte 24.000 lekë të vjetra. Ë, ky ishte kryeministri Wilson Ahmeti. Jo, nuk ishte Wilson Ahmeti që e bëri, është ligji. E përsaktoi. Ligji po ishte niveli. Merrte 24.000 lekë të vjetra. Aqë ishin rrogat. Aqë ishin rrogat në sektorin civil, që quhet ushtarakët, pastaj në moment më një herë më vonë, pastaj pësoi ndryshimet, u afruan edhe ato. Po ishte momenti, të cilët ata duhet të vlerësoheshin, u vlerësuan nga parlamenti me një status veçantë, u vlerësuan pikërisht rrjedhoje këtij statusi ushtarak, do të vinte edhe shpërblimi i tyre, i cili ishte i domosdoshëm për një periudhë të vështirë që ata çfarë ndihme dhe dikujt apo në një situatë që do të ta tregosh sot që dhe kja vlen ta tregosh kur ishit kryeminist. Në që kuptim ndim... Kryeminist ka, halë ka... Vini, halët... Halët... Keni një gjë që ju kam betu në mëndje? Halët ishin të ndryshme, bëjmë mënd me erdi një shok, ose një miku im për gruan, që sun keq, Budapest, të është për një operim, por pare s'kishte... Po? Qeveria s'kishte para, s'kishte mundësira, dhe unë më dhash një porosi dhe urtë, të rritet përsëri borgjë vetëm të kryet punë. Dhe ajo u operua. Operua. Kështu, me koreksin, më kujtohet edhe nga biseda me zotin Meksip dhe ju dhe zotin Bufi, keni qenë shumë korekt me oraret, me gjitha dhe vetë. A mund të tregoni diçka për këtë? E, të shi, normalisht duhet të... Ke vajtë me vërnesë në zyrë në punë? Se besoj, të kemë shkuar në njëherë. Këta modelën dhe nuk ishe një modelin tim të vajtjes në zyrë në mëngjesë, pushimit të drekës, për e këthesha përsëri deri vonë natën. Deri cilë lorë? Deri vonë natën, 90. Kjo fotografi, zotë Ahmeti? Para kësaj du të ketë në vitin 69, kjo është një miku im, jemi rritur bashkë, i vojgjilis. Quhet Paulin, mërbulushi. Po? Kemi qenë në shkollët fillore bashkë, deri... Po? Lutëm rigjia dhe njërë më po këtu. Një për para kësaj kemi qenë maturant. Nuk e di pash për para. Në foto bardezi që ka qenë zoti Ahmeti, një që e shfaqet pak më pari, lutëm rigjia dhe këthemi si. Bardezi, po kjo. Këtu kemi qenë maturant. Tu? 67, 68. Jeni të njëtë person. Me të njëtën person, këtu jemi në Fierbil. I kam krye studimet gjimnazit 2 vjetë në Fierbil, 2 vjetë në Tiranë. Pas ndaj e fota tjetër është pas 33 vjetës përsërin atë mikun tim të ngusht, i cili është sot si gjithë nevojtarë shqiptarë është në Greqi, edhe erdi vizitoj edhe në të një mbashkë. Po, është një mikë shumë i vjetë. Sa vjetë ka kërë fotografi? Kjo ka rreth një 7 vjetë. 7 vjetë. Lutëm foto tjetër me piktorin e madhë, Kodra? Këtu jemi me piktorin Ibrahim Kodra. Po? Ne jemi këtu në Zvicër në një ceremoni. Mos më thoi që ishit kryeministër. Jo, s'kam qenë kryeministër. Nuk e qenë kryeministër. Në kryeministër dhe në Ardenicë këni vajtur. Jo, në Zvicër. Par Ardenicës kam shëtitur shumë. Para se të besha. Jo, pa tjetër. Si kryeministër thash. Këtu ishim në një ceremoni në Zvicër, në Lugano. Ishte i miku tim Beqet Pacolli dhe kemi dalë një takim. Në nëzori në i gjë që lidhet me Beqet Pacolli. Që mund të da thoni për miksin tuaj? Me atë që unë di, miksia ju e ka qenë para vitin 90 dhe ishte një rralë atë ko. Ne jemi njohur në vitin 79. Po? Unë ishe në organet e trektisi jashme, punoja në makine import. Edhe Pacolli erdi nga Zvicra. Si drejtu, si një kompanije, zviserane. Dhe së bashku punuam për disa ko, por rëndësishme a ishte që neve unjohëm dhe mbetëm miq
paqes, gjatë here shumë të ngushtë me njëri tjetrin. Çfarë ndihmoi Bexhet Pacolli, se në atë kohë s'kishte firma private, po Wilson Ahmeti dhe nëpërmjet Wilson Ahmeti shtetin shqiptar të asaj kohë? Jo, ai ishte shumë korrekt në marrëdhëniet me dëshirë të madhe për të ndihmuar Shqipërinë, me dëshirë të madhe për të përmbushur kërkesat që ne kishim, që ne blenim. Ne mbajmë mend kemi bler disa fabrika nga kompania. Fabrika? Fabrika të vogla nga kompania e... Ku, në Zvicër? Në Zvicër ishte kompania. Qa, mundaj... Kompania që është Interplastika, ne kemi bler një fabrik për trajtimin e lëndëve të para të gomës në Durrës, fabrik në gomës Durrës, kemi bërë një fabrik për përpunimin e tapeteve, larje, qethje, pregatitje për eksport. E marrë edhe një fabrik për kumblat, për në industrinë shqimore, për punimit, një linje për punimit. Dhe sa fabrika... Të reja ishte gjitha? Të reja, sigurisht. Të reja? Në blenë të reja. Në cili vit bëhet fjallë? Në vit nga 79-83. Ju, qëfar dhe tyri kishin në atë kohë? Unë isha në trektin e jashme, në makine import, në drejtor, shef departamenti. Ju kujtojt këtë firmë? Këj vendim, hy në fuqim me njerë kryetari këshirët ministrave, Wilson Ahmeti. Ka marrë mandat për këtë firmë, për këtë firmë. Kjo firmë unë vazhdoj ta hedh. Jo, me këtë firmë, me këtë, kur ta ishit ministrave apo? Kjo më sa duket është i vendimi i këshillit ministrave për nuk e di. 3 shtator 1991. Jo, mbi bazën e saj. Jo, mbi bazën. Mbi bazën e saj, sepse ju ishit kryeminist më vonë. Po kështu mbaj mend atëherë kemi bërë një fabrikë në Durrës. Si që ishte atëherë, disa gjëra do t'i prodhonin vetë, inxhinierat ose specialistët, ose dëshira ishte t'i prodhoshin vetë, nuk u prodhuan, fabrika u ble nga, linja u ble nga firma e Pacollit, ato 3-2 rezervuar të mdhej nuk u ble, ngeli fabrika për vënë punë, i them Pacollit që do bëjmë, se si prodhuam do të. Dhe i dërgon papages. I dërgon papages? Po sa shumë bëhet fjallë? Nuk e di, ndoshta të 100.000 dolarë. 100.000 dolari ka dhënë shtetit shqiptar Pacollit në atë kohë? Po, Pacollit. Brënda kontratës, jashtë kontratë e i dërgoj, edhe unë kritikova pëse i soli pa lekë. E, u kritikoj? E, bukur kjo. Ju kritikoj, kush e kritikoj? Po, drejtusit e organeve, se ne ishim në veprim të centralizuar. Në thotë thiri në i kryeministër, në i ministrë? Ja. Në ato nivele, në thënë pëse i soli pa lekë. A morën masë? Dhe spjegime pëse... A morën masë? Në ime, du të kemë majtë në i vrejti më duke të kam marrë. Vrejti pëse lejuat që tip të falës? Po e ca arsyetimet të atjera. E pas kemi problem për të treguar me detaj, po kjo është shumë interesantë, zotë janë në gjenë. Janë gjera të kaluara. Okej, lutëm edhe një, kjo është dosja juaj e kryeministrit në detyrë, që mu ka mundur, do të dhe që të asiguroj. Je kurios të ditë që ka brënda? Në i vrejti, me sigur. Jo, jo, vrejtje, puna jo, të është. Se më gjithë njërë një dosje më thënë ke marrë vrejtje, edhe më lezua vrejtje. Jo, jo, kjo vrejtje, kushtë bëndet të ishe kryeministë, nuk bëndet të i vrejtje kryeministë. A, dosja ime? Dosja e punës, që keni bërë ju. Jo, jo të shkollës ose të punës si kryeministë. Ja, kjo është, këtu i keni gjitha vendime, gjëra... A, dosja arshivuar për vendime e qeverisët. Shkarkime, ju lutëm regjia një flet tjetër të dosjes që ka brënda, është fantastike, edhe nuk e di pëse shkojnë të edhe rogën. Shkarkojnë filani, e mërojnë filani, po edhe rogën. Pëse shkojnë rogën? Pashtu ka qenë... Si regullës? Metodika e punës. Po pëse? Pëse duhet t'i që shkojnë? Po të vendosësht nivellet, se nivellet nuk ka qenë fikse, mund t'ishin nivellet. Jo, e kam fjallin që meret vendimi, ja, fjallin vjen kyshin vendimi, meret vendimi për emërimin ose shkarkim në filan, po emërim filan, por aty edhe rogën kaqë. Me sa duke, dhe risa e firmosë të kryeministit, du t'ishe një nivel jo i ullët, i të punësuarit, dhe... Dhe në vidin në djetë ju, qëfar të tyre keni mbajtë për sotë janë vetin? Nivellimi lartë i detyru së vetë. Dhe në vidin në djetë kam qenë detyru në zvëns ministrit, me i lartë. Dhe dhe në industrisë ushimore. Po. Zvëns minister? Industrisë ushimore. Kush ka qenë minister? Jovan Bardhi. Jovan Bardhi. Dhe sa kohë që ndruat ju zvëns minister? Prej vitit 87, në duke, dhe nga 90. 87 dhe 3 vjetë, 4 vjetë. 90. Ja, kjo është një dokument që përsëri është firma juaj, si kryeministër, ndërkohë regjia të lutëm një
flet tjetër, se një vendim tjetër të, të Zotit Ahmeti, ja dhe këtu vjen disa vendime, Zotit Ahmeti, që ju i keni marë si Këshilli i Ministrave, në fakt atje shkuan Këshilli i Ministrave, mund ta më shpjegoni këtë që zëmë e thënë Këshilli i Ministrave dhe Atere, kështu ishte, Këshilli i Ministrave. Që do thotë? Me dhe atje, kryetari Këshillit i Ministrave, nga njëherë, sepse edhe sot shuquat Këshilli i Ministrave. Kryetari i Këshillit të Ministrave. Pastaj përmendet kryeministri. Ju e votonit atë? Cilin? Një vendim. Vendimi dilte nga Këshilli i Ministrave, shkonte kush ishte interesuar, nuk e di dhe votosh. Jo, si merre vendimi? Sigurisht vendimi merres mbi bazën e një studimi të caktuar. Ministrit e linjës përgatisnin. Po donit ju e menit, po donit ju nuk e menit. Nuk ishte kaq e thjesht. Vendimi ishte kolegjal. Duhesh... A hidhen vot? Në mbledhjet qeverisë, po. Hidhen vot? Po. Do thonë ju, vendimet tuaj ju i menit me, po, me votim? Po, mbledhjet qeverisë, mbledhjet qeverisë. A ka ndonjë vendim që ju kujtohet që, do thonë, keni pas dilema që keni marë? Se di s'ma e më të një, shumë, në dilema. Shumë këshiltarë, që fa stafi kishit? Kishit këshiltarë të, se ishtë do kusht, në disa sektorve. Sa sektorve, sa këshiltarë kishit ju dhe sektorët e... Duhet me numër, duhet ishin një gjashtë. Gjashtë këshiltarë. Ky ishte stafi kabineti juaj? Këshiltarë të kryeministrit. Këshiltarë të kryeministrit. Pranë këshilt ministra, ose këshiltarë. Po dhe median? Kishim dhe dy të medjas. Kë kishit zëdhënës? Ishte Ibrahim Baçi, me sa kuptoj, po? Dhe Kujtimi Meri. Do të këta beshin me media? Ishin për këto problemet e medjas edhe problemet e... Medjas, prisi. Medjas. Zotë Ahmeti, ju në fakt jeni dhe konsulderi i Kazakistanit. Çfarë do thotë kjo për ju? Unë, basi prej vitit 98 për me Pacollin në kompaninë Mabetex, e cila ka një kompani zvicerane, e cila ka aktivitet të gjerë në Kazakistan. Kazakistani, Ministria e Jashtme, më kërkoj të isha konsulderit i Kazakistanit. Është një praktikë që përdoret, si që keni dhe juve pronarin zotin tuaj, Zotin Droqi, konsulderi i Meksikës. I Meksikës? Qeveria Kazakistanit më kërkoj dhe më emëroj konsulderit i Kazakistanit. Si funksionon kjo shoqata, sepse ju e përmëndën dhe Zotin Droqi? Konsulderit është një pozicion që futet në listën e përfaqësive diplomatike ose diplomatëve në Shqipëri, por që kanë një status tjetër. Po? Ne përfaqësojmë, si thua, koordinojmë interesat ekonomike, nxisim marrëdhëniet, evidentojmë. Ka marrë goxha vlerë shoqata me zgjedhjen e Zotit Droqi? Po. Ka marrë, bënda aktivitete të tjera për të demonstruar një interesim. Se përpara ne nuk e dinim fare që kishte shoqata. Tani më vjen. Jo, shoqata është një praktikë ndërkombëtare, disa jo, vendeve. Jo, si shoqata si organizim e aktivitete, të cilat mbasi krijohen, po? Organizojnë një, me një program të caktuar punë të përbashkëta. Sigurisht se cili është konsulli i shtetit vet, por ka punë të përbashkëta që përfaqësojnë një mbështetje, një motivim, një aktivitet, një konsulencë të përgjithshme me përfaqësuesit e qeverisë, shpesh kontaktet të tilla janë bërë, në mënyrë që përmes problematikave të ekonomike të vendit të përcillen edhe në shtetet përkatëse, në kanalet. A keni arritur këtë, për shembull ju në Kazakistan dhe të tjerë dhe secili ka praktikën e vet, po? Ne kemi një përfaqësim që më tepër shkon edhe mbas kompanisë bazë që punon në Kazakistan, prej Zvicrës, po me që punon shqiptar, që drejton Pacolli. Prej vitit 96 është e pranishme,
në Kazakistan kjo kompani, dhe pre vitit 96 dhe e më vonë, janë të pranishën vazhdimisht shumë shqiptarë, që punojnë në Kazakistan. Sa është punuar? Sot mund tjetë mbi 5.000 vetë. 5.000 shqiptarë punojnë në Kazakistan? Nga Kosovë. Vedo nga Kosovë, po nga Shqipëria. Po nga Shqipëria sa mund tjetë? Qindra. Qindra. Okej. Publicitet për të kaluar në pjesën fundit e misionit. Faleminderit, kthehemi në studio, jemi në pjesën e fundit të emisionit. E përmend dhe më lart zoti Ahmeti që ekonomia është ajo që shikohet nëse po punon mirë qeveria dhe si po funksionon shteti. Po ju edhe nga përvoja juaj, jo thjesht si kryeminist, po edhe nga përvoja juaj si drejtues i dikasteri, ministër, zëvendësministër, po edhe me biznesin tuaj. Çfarë duhet bëjë qeveria aktuale që ekonomia të rritet, se për të vërtetës ekonomia nuk është aty që duhet. Qeveria në përgjithësi, si në çdo vend, është domosdoshmërisht të nxisë mundësitë dhe të hapë kapacitetet e zhvillimit ekonomik përmes sektorit bazë, që është sektori privat. Kuptohet që në këtë grupim punësh, secili ka pozicionin e vetë, se cili jep kontributin e vet. Unë mendoj që nxitja veçanërisht e investimeve shtetërore ku parteneriteti privat është aktiv për realizimin e tyre, veçanërisht në infrastrukturë, në ndërtimet komplekse e sektorit shërbimit, është nevojshme të hapet më tepër dhe të konkretizohet me projekte të tjera. Në të njëjtin kohë, kur tashmë kuadri ligjor për investorët e huaj, investimet e përbashkëta, është i hapur dhe i plotësuar, do të mendoja që përcaktimi më i detajuar i disa fushave, ku shteti garanton zhvillim, si që është fusha e turizm, si që është disa ndërtime kapitale në të cilat partneriteti privat do t'japi kontribut ku shteti hap rrugë. Ne për shembull jemi një vend që s'kemi kurrë. Është një fushë tepër interesante. Duhet kjo? Po, kur themi një shtetë që s'kemi e kurur, nuk të mund të themi që s'duhet. Dhe interesante për këtë që tha, dhe dini ju që në qeverinë e partë të Ismail Qemalit, një nga projekte ka qenë ndërtimi i e kurudhës Shqipëri-Stambol? Dhe ne duhet të, unë them edhe mendoj që aktivizimi i kësaj fushë do të aktivizoj shumë biznese që do të marrin pjesë. Jo shikoni që pëndodhë, vetëm me gazilëzin që parashikohet të ndërtohet, janë ngritur të gjithë kapacitetet e mundshme për të mbarë, për të marrë punë, për të evidentuar investimet në ndërtimin e kësaj. Dhe me sigurisht do të ketë burimet mëdhaja. Dhe ne s'kemi e kurudhë. Duhet mendoj, të ngrihet e kurudha. Duhet menduar, sepse aty janë kapacitetet punuese, kapacitetet financiare dhe bërja e projekteve në këto fusha ka shumë rëndësi. Ne po flasim sot për turizmin, por duhet të përgatitemi cilat janë projektet dhe fushat. A është studiuar totalisht bregu shqiptar nga pikpamja e studimeve urbanistike të qendrave të mundshme dhe të leverdishme të turizmit? Atëhere, neve, se këtë punë do të bështetit, s'ka për të bështetit në një investim të vetin. Por, në kombinacionet e partneritetit të ti me privatin, shteti them se duhet të organizojnë qikë më tepër dhe më mirë disa fushat
që kanë të bëjnë qoftë me dhënje koncesionës, qoftë për hapjen e hapësirave të ndërtimit të investimeve të reja. Kështu marrin frymë të gjithë. Ne vërtet punojmë në fason. Sot kemi vite që punojmë. Po, por ne fillojmë dal nga dal, dalim një shtet që nuk paguemi pak punëtorin. Se fasoni është shfrytëzimi i mundshëm i kapaciteteve punëtorisë, po që ka një kosto pak të lirë, të ulët punës. Se prandaj deli me çmimin preferencial ose të leverdishëm kompanive të huaja. Atëherë ne do të kalojmë nga kjo fazë në një fazë prodhimi. Pra, evidentimi, identifikimi këtyre lloj projekteve do të bëjë të mundur aktivizimin e kësaj fushë. Nëse do flasim për turizëm, neve duhet të mendojmë cila do të jenë nxitja, cila do të jetë nxitja e shtetit për buqësinë pranë qendrave turistike që do t'i furnizojmë produktet. Pra, në një serë projektesh të kësaj natyre, unë mendoj që duhet shtetit jetë më konkret. Dhe që tjetë më konkret, duhet tjetë më shumë punën për pak fjallë. Për e Tiranë në patë këta? Jo, për shtetin, për gjësi. Për shtetin, për gjësi, shtetit e Tiranës, nuk është, nuk jam unë. Jo, ju gazetarët e keni kështu, se më bërthenin në rjetën në grepa gjithmonë, këta ministra kështu, këtu i mbani për herë. Dhe ne na duket se ta flasim më tepër se ç'duhet. Flasim më tepër se ç'duhet? Unë mendoj që ju e krahasoni dhe më provojnë botërore besoj. Të gjithë shikojmë televizionet, të gjithë shikojmë, por prania vazhdimisht e ministrave në për studio televizive sjell vetëm përsëritje. Juve shoqyrë jeni disa lloj televizionesh që i merrni me radhë. Dhe flasim. Sigurisht, kjo është një vrejtje shumë shoqërore, që unë me atë përvojë dhe moshi ka mund t'ja u bëj, miqve të miq janë. Por, projektet konkrete do të flasim. Cili është halka ose pjesa më e dobët, po themi, ekonomisë aktuale që ka qeveria? Mund të them, do një... Unë mendoj që në ekonominë tonë, përveç formalizimit të saj, që është një punë shumë për të lavdëruar, përveç disiplinimit të ekonomisë, ku shteti gjithmonë është parë ai që hajtë të zhvasim, kush të zhvasim, se s'ka Zotë. Tere, kur filloj të dile Zotë, shtetit, punëve të veta, atere mblidhet edhe hesabe. Përveç kësaj, unë do thoshe që në disa fusha të rëndësishme të koncesioneve të punëve të mëdha, një koordinim interesant me banka do të ishte efektiv në zhvillime. Çfarë konkretisht? Në fushat që përmënda pak më përpara, në përcaktimet e fushës të transportit e korridor, problemet e turizmit, zhvillimit për të organizuar për të bërë shpenzimet efikase, atëherë koordinimi i këtyre projekteve me interesat e kompanive private dhe financimet e tyre përmes bankave për projektet veçanta, do të ishte efektiv dhe do të sillte punë të mëdha. Nuk mund të mendojmë që sektori i agrobiznesit është një sektor shumë i rëndësishëm. Ai do të vazhdojë deri në fund, të përfundojë dhe me përpunimet e tija. Ju e dini që e shikojmë që neve fillimisht vinin shumë importet të prodhimeve bujësore, tashti ka rënë shumë kjo import, sepse është rritur produkti i vendas, por do të bjeri dhe importi i produkteve të ushqimore të qasme, do të përpunohet, të vazhdojt të nëzitet kjo përpunim.
ju e vini re që është rritur prodhimtaria e disa lloj produkteve që fillojnë të bëhen traditë në Shqipëri. Birra, prodhimi verës, i cili nxit produktin bujqësor. Të gjitha këto, edhe në përpunimet e tjera të agrobiznesit, kërkojnë domosdoshmërisht një mbështetje, cila është mbështetje. Projekte të ndryshme të qendrave të grumbullimit, të përpunimit pranë prodhimit, të cilat marrin frym kur shteti i jep mundësi përmes projekteve dhe financimeve që janë dhënë më përpara për të mos patur ato shpesh që dëgjojmë në televizion, në ankesat të prodhuesve që s'na ikën prodhimi, që nuk na lëviz ky prodhim. Pra, problemi duhet prekur dhe duhet të një zgjidhje. Që të preket problemi, do që ta njohësh problemin, ti vesh afër, ta njohësh dhe ti japësh zgjidhje. Si e shikoni qeverinë Rama në aspektin e burimeve njerëzore? Pra, ministrat, një pjesë e tyre, sepse tani qeveria është e ka kaluar gjysmën e mandatit, një pjesë e tyre ishin shumë të rinj në fillim. A kanë krijuar atë përvojën e durë ata me kaq me 2 vite e pak e disa muaj? Sigurisht në çdo ne kemi thënë vazhdimisht ose është përmendur vazhdimisht lëvizjet e mundshme, përmirësimet e punëve. Mendoj që është krijuar një përvojë nga duhet bëjë ndryshimi qeveria zoti Rama? Nuk că e consideroi të domosdoshme. Nu e consideroi të rrin atje, domethënë të punojnë, jo të rrin. Mirë, të punojnë. Ne kërkojmë të punojnë. Qofse do të punojnë, do të kenë rezultatet. Në aspektin politik, zoti Ameti, ne kemi pas dy lider historik të majtës dhe djathës, zoti Nano dhe zoti Berisha, të cilët tashmë nuk janë më kryetar. Madje zoti Nano nuk është aktiv. Edi Rama dhe Luzim Bashi janë ata që i kanë zënësuar, domethënë të një brezi tjetër. A është këtë zvëndësim i denjë dhe qëfar ka silë këtë zvëndësim, si pas jush? Mendoj që ndryshimi është i nevojshëm. Neve erdhëm nga një përvoj ku zunë myk antarët e biros politike, antarët e vërë qëndrorë, e tjere tja. Dhe ishe kryuar ideja që do deri sa dilin pension të rrinin të drejtonin shtetin, të drejtonin. Nga kjo sëmundje e leht u vazhdua dhe më pas. Dhe u kryuar ato që ju i qoni lider historik. Zhvillimet demokratike, zhvillimet ekonomisë, modernizimi, të gjitha kërkojnë aftësira të reja, si që kërkojnë edhe kapacitete. Dhe në këto momente, kur këto aftësit e reja që kërkojnë, bjen përplasin me atë traditën ose trashëgimin që vemi, atë kërkojnë ndryshimi. Unë mendoj që politika shqiptare duhet të rifreskohet. Në kuptimin që ndryshimet praktikisht kanë ndodhur në drejtim të drejtuesve të liderëve që ne mundohemi të interpretojmë, vazhdimisht si ndryshim në përgjithësi, sigurisht atje ka nevojë të ndryshoj cilësi, por mendoj që mbas 25 vjetësh janë lodhur disa figurat e vjetra. E fjallën për Sali Berisha. Se cilët duhet të hapi rrugë. E hapi rrugën Berisha, për e la Lulbasha. Regull. Si pas ju, qëfar loj politikani është Luzim Basha? Sepse shumë miri nga Zoti Rama. Dhe a e ka të mundur e i të zvëndsoj dhe insisht atë rolin historik të Zotit Berisha? Jo, unë personalisht nuk e njof. I në takur në hirë me të? Jo, nuk e njof, nuk një femi. Por unë do të vlerësoja që
të gjithë kemi qenë të rinj kur kemi filluar punët. Edhe përvojën e mësuam. Mjafton dëshira, mjafton vullneti. Dhe një çikë idealizëm politik për të punuar. Sigurisht që demonstrimi i kapaciteteve bëhet kur jenë pushtet, që të realizosh, se të ashtie vetëm në fazën e kritikës dhe premtimit. Jo, Zotin Basha ka qenë pushtet, kurse, ka qenë ministrë, tre herë. Po, po. Ka qenë kryetari i Bashkisë Tiranës. Po, pretendon të jetë kryeministër, kështu që me siguri do të demonstroj kapacitet. Zotin Rama, ku e fusi si kryeministër në raport me kryeministrat e tjerë, me Zotin Berisha, me Zotin Meksi, me Zotin Fino, me Zotin Meta? Shiko, jo vetëm gjatësia, po dhe profili është tjetër nga tjerë. Është më i mirë? Jo, është tjetër profil, është tjetër... Tari... Ka demonstruar si kryetar bashkie vullnet në Gojja, në realizimin e punve, ndryshimet që në Psoj Tirana, dhe ky dimension, them se duhet të demonstrohet prapë. Si e shikoni punën e kryetarit të ri të Bashkisë Tiranës, zotin Erion Veljaj? Se dhe ai një lider i ri, në politikë. Është një shembull i një lideri të ri me vullnet që dëshiron të punojë. Është punëtor. Unë i uroj të ketë suksese. E shikoni si një lider të po lideret të ardhshëm të Partisë Socialiste? Drejtuesit ose liderët që rreth juve demonstrojnë në punë sipër. Atëherë do të demonstroj pozicionin e njeriu që e njeh punën, ditë punoj, dhe në mënyrë praktike demonstron aftësinë që të vëhet në pozicione më të mira. Çfarë makine mbanit ju zoti Ameti kur ishit kryeminist? Ato që të kishim trashëguar, mbaj mend. Ato që kishte edhe zoti Bufi dhe po, zoti Çarçani? Po. Një çfarë ishte? Një ka qenë një Isuzi, një Forestrade vogël. Forestrade Isuzi. Dhe kishte edhe një Mercedes. Kur, si e shikon sot kryeministin dhe ata ministra këshu që kanë Jaguar? Si e shikon me atë? Kesh qenë dikur kryeministin dhe shikon të një? Kanë ndryshuar gjërat. Sigurisht ne të rejshim një shteti varfër. Ne unë të rejshim me një makinë lëvizja, lëvizja me 2-3 makina. Sa bodyguard kishit? Një grupë, një tre vetë. Një në makinë dhe mi afton. Dhe i kishe rrugën më të lartë se ju? E, pa e që loj. A i 22 në vijë? A i kishe dhe përvoj në atë punë. Se vi, trashgon të atë punë. Po? Kështu që... Ndryshojnë gjerat, ndryshojnë... Jo, a duhet këtë qeveria këtë luks? I shkon? Shka, qeveria në fund fundit do të allohet që qeveri. Nuk mund të lëviz për punë të saja, për aktivizimin e saj. Sigurisht, te primet janë qik te prime. Duhet jemi korekt, kur një vënd që jemi me problematika ekonomike, me problematika që duhet kursejmë, se që është ajo, duhet të zgjidhe e Gjaguardi, me sa di unë, është një zgjidhje tjetër, nuk është blerje, është një zgjidhje tip leasingu që e përdore dhe Gjermanë dhe Italianë, në qeveri dhe tyre. Përvoja, meret. Kur kalonë bulevardat të afri kryeministri, se këthen kokën ande? Nga zyra jo dhe? Sa kohë e kam pasur zyrën balë për balë, një 10 vjetë. Sigurisht e këthejmë herë kokë. Te Sky Tower? Bravo Sky Tower. E këthejmë kokë në jërë? Po, qytetarë e shikon. Jo, e këthejmë kokë nga zyra e shke pasur, pasi qytetarë të gjithë. Shikaj, që atë këthejmë kokë në jërë? Ska shumë në cia jo. Jo, e bërë këtë pyte, sepse është ajo streja tani aty e re. A, ndryshimi në fasat. Jam bërë gjerat bukra edhe në pregatit e re. Një të akord me atë ndryshimi aty? Po, si jam në një... Se ju vjeni dhe në dhe në një fin dërtimin. E, mund të ishte bërë diska tjetër. Mund të ishte bërë diska tjetër. A zda shë të bërë një strej që të duke shyrja, po, do është. Qartë. Kemi ardhë në fund të emisionit, me vërtet ishe knejsi, në këtë studio vinë, me thatë, ju ministra, deputet, analist, gazetar, po ishë kërministra rralë vinë. Dhe ne themi që shqyqy që ju kemi pasur,
sidomos në ato kohë të vështira. Qeverisja në ato kohë, ishte kryeministri në ato kohë, ishte me të vërtet, ishte një përgjegjësi që ju qofshit personalisht se si e keni marrë atë. Sigurisht, periudha të vështira, nganjëherë njeriu aty përballon veten edhe shikon çfarë mundësish ka dhe çfarë kapacitetesh. Sigurisht, periudhat kanë qenë të vështira, se ishte koha e tillë. Me i thëtë u futut në histori? E, të futeshe. Dhe i sa e pranove atë, të futeshe. Gje mirës të futesh në histori, por... Dhe... Përvojat të gjitha këto elementet që përbëjnë, jepshin atere dhe mundësin dhe kapacitetin dhe atë forës që ta meri e përsi për atë punë. Se nuk ishte thjesht, një aventurë e thjesht. Okej, ju falenderoj, zoti Ameti, për intervjisën e emisionin tim Debatin që rëmbon. Ju falenderoj dhe juve, dhe juroj suksese, dhe urime për librin, se është me të vërtet një vlerë e madhe e historisë dhe e enciklopedisë shqiptare. Falenderoj. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni për sot, nesër në orën 13:00 i transmetim nga Ora Lënçe Foku, na dhe mirë.